Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhe të kjo video e ri. Sot kena me lujt një loj Shqipe që quhet Meta Work Hotel Simulator. Do më dhënë Shqipe, unë e kam një hotel për mi viti. Edhe unë shtë besoj shumë i vjetër. Edhe Shqipe, ke që kena me bona, unë shtë kena me renovu. Okej. Po thot apo dënë me blejt 80.000 euro që hotelin. Okej. Dhe më dhënë që shepo të shipe ju jënë hotelat ndryshëm. Që se e krym që të hotelin, besoj në jep një hotel tjetër. Space, okej. Dhe më dhënë shipe i kena 5.000 euro. Edhe që kjo është hoteli ju. Dhe më dhënë këtu... Vetëm pak, s'po bëj ka me e shpet, oh shit. Dhe më dhënë shipe që tu i kena dhomat. Dhe më dhënë 101, 102, 103... Dhumat me ren, kjo ka civil, po mdohet. Okej, po thot go to the hotel lobby, buy and place reception desk. Po thot o shipe shko blije një... Petëm pa ku me blije se, a mos du që tu. Okej, me blije një reception, një qësi. 1300, pe blije që ton shipe 900 euro, se ka ka maj lirë. Okej. Dhe më thonë e kena ble. Shtu që vetëm pak. Alt po thë. A! Që tu, okej. Dhe më thonë shipe vetëm pak. A, me që kë ka me rotullu. Kja dhut me orë që tu shipe. Normal dhut me orë që tu. Recepcioni. Okej, dhe më thonë. Që tu, okej. Vesh pak, mos e kumë lonë ngusht. Go to room number 101. Pja o thomë shqip, se nuk di anglisht shqipon. Okej, change the room wallpapers. Okej. Po thot qipe vetëm pak, me brush. Besaj që kjo është brusha, ju. Okej, që kjo. Change the room, you can change the purpose with a paintbrush. Okej. Nuk pe di cila është. Vetëm pak, më thonë që kjo. Nuk pe di më cila është. Më s'pa du me bli o shipe ato. A, këtu kë ka ban, jo? Vetëm pak, të këshyri më s'pa mujna me bli një brush. Se normal, luja e ko vetë, ama nuk e di... Okej, change the room wallpapers. Po unë e për ndryshaj ama qysh se... Dëm pak, interior, nuk kom sen. Dëm e thonë që kja... Kja është mi ek bër logët, okej. A, vetëm pak. Po... As një mërë nuk është. Change the room, okej. A, vetëm pak, mësë pa du të me morë brush në diku e shqipe, mëse kam këtu në ikon të tokë. A në i sendë se unë e brush nuk kam. Vetëm pak. Okej, të ta. O, që e mërë kërë pas kam brushën. Oh my god, qipe me zirë, është më fije. Okej. Që tasë për bajka. Dhe më thonë që shtu, change. A, pa duka. Pa duka mi bli, o qipe. Buy. Okej. Change the room floor. Dhe të më pak që shtu, okej. Okej. A, shkuën porët. O, sa, që sa mirë kë ka bo hoteli, shqipe. Dhe me dhonë, ketë dhomat kena mi ndreq. Kena mi renovu, edhe ta një lëqem, shqipe, me qiradin. Edhe vjen e kush, përshamall, këtu. Change the room window. Vetëm pak, besoj me që kiqë du të mi ndru, nuk e di. Okej. Okej, change the room door. Po thot,
me ndru dirën. Pja ven që ton shqipa se ka ka maj lirë. Me in order for guests to come to the room, you need to place a bed, toilet, shower and... Ah! Ok. Tablet e ton. Ok. Dhe më dhënë shqipe po thot dhe vynë në banjo me bli, tush kabinën edhe ata tjerat, vetëm pak. Bathroom. Ah, që, dhe me bli, dhe më thonë për bli që ta. Tani që ta, edhe që ta. Au, oh, sa shumë. Shkuan parët, shqipe, shkuan parët. Ok. Put down. Change. Ok, këta du të me lonë, do më thonë shqipe vetëm pak. Këta që i lash durët, besaj du të me lonë. Qa ty, besaj mirë është, ok. Qa kina tjetër e kina dhe shullën. Ne shullën du të me lonë. Qa ty, edhe tush kabinën vetëm pak. Tush kabinën. Bro, what? Me lonë që tu. Vetëm pak, a ko ven që aty po? Bet? Toilet? Bet? What? Ah, dhe një shtrat për me flejt. Edhe një shtrat për me flejt. Pja blej shipe njerë që ton, se valla nuk kam pare. Dhe më thonë që shtu edhe e kena... Ok. E vetëm pak ta rëtullaj. Dhe më thonë kreveti du të më konë shipe që tu. Besaj du të më konë... Që aty, ok. The room is ready. No wait for the guest. Pa tha shipe, më dhu ma është gati, ta shprit deri ku të vjen nai mishteri. Ose, mës pa vjen nai femën, nuk i dhjet qipe, ta shumë. Pse pa bon shpis? Jo, pa se si jam bon, mës pa bon pis. Okej. Okay. Po prej se mës shipe deri sa të vjen nai mishteri, pse mës pa vjen mishteria. Që mës shfardhum, ja ku më bon gati. Okej, okay, cenët ja ku më dreq. Ah, që erdhë, shqipe, okej. Okay. Valla, shqipe, që ke luja pasha zotin, shumë është të lezishme. Nej, se është i raport që pe luja më kështu, po më pëlqen. Se po është këlqen, baby, oh, femën. Jo, shqipe, që kjo ke videoja për sot, shijon video tjera atë se kom punë. Ajde, loqë, isha Allah, shqipe, mos për rezervant për naj. Oh! O, që ka pona. A, që shtu, asë kompjuta. 101. Dhe më thonë. Ok, hotel name gë check-in. Bëdëm pak. The room is ready. A, që ka pona. E, ku më parë zonë në shqipe. Ku... Po, se po bon shpis. Pse po bon shpis me ngucë femnën. Ajo shumë mirë tha bëndbe që të dhumën. Se po këm qef me plenjt. Pse po bon shqyrë me ngucë. Ku, ku shqipe u pa mishterin. Ku, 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 ku zemra jem. E, që na bone. Që më ras një kërës për nëllot. Ue, okej. Okay. Vesh pak, mës ka shku mër mrena kjo, mës ka i mrena, unë s'peshë. Aha, që farë gjoma, shqipe. Qorski, se të na në Kosovë i thejmë qipe qorski. Dhe më dhonë, pi mrena mund me po njërin, jasht, e pi jasht mrena s'mun është me po. Erdhë. Ajde loqë, u apet femën. E, ka dalë, ka dalë, mëse bëm pungën tashë. Vesh pak që ishtë du të me full me këtë loqëkën. Okej, okay, dhe më dhënë shqipe ja rezervova. Buy a wash machine for dirty lines and place it in laundry room. Okej. Okay. Vesh pak. Laundry room. Wait for guys to leave hotel.
A, që tu shipe besoj më son. A, që ka kamera aty mrena, a? Okay. A, që tu mës po thot më ato me... Ok, vetëm pak Alibaba. Vash mashine i bjen që kja shipe. E, që sht... A, oh, you don't have money. S'kam pare. Shhh. Ta shojmë që ka po bën, kja loq ka këtu, vesh pak. A, oh, kam shjel dirën. E kam shjel dirën, që mërë dirën e kam shjel? A bën mja mërë kjerën, vesh pak. Që mërë kjerën pa to. Vesh pak, që auto bën mrena. Vesh pak, a bën mja lënë muzikën kollë të tënë. Ok, dhe më thonë muzika. Se unë u tu ta shipe mës po. Në kop, copyright. Wait for the guest to leave the hotel. Ok. Po tha qipe prit diri sa ta len dhomën aja loqka. Amo, vesh pak, unë qysh me shku mero me flenjë tun. 50 euro x3 x5 x50. A, oh, me ba me ra, shipe, X50. Dhe me thonë, du të me ra të e gjelë për ta, për me mujtë me fitu në najsen. Ajt, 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 ra, na lu, ra të e gjelë për ta më doku, shipe, ra, te ku... Po, no, me ba me ra, shipe, 50, 50, 20, 250 euro, a 2500, sa i bjen, mërë 50, 50, 25 55 25. Po dhe? Mero, e mos mero. Aaaa, pete kuqe. Pse pa lumë bendis, pse pa lumë. A, shkuon parët, s'kam mas parë as kur gjo. Okej. A ma shipe vetëm pak se unë pëmdo kët... A muj me fle... Qa unë që kjo? Jo... Pay bills... A, pay... Oke... Bitcoin... Qo se peni një zonë, peni vesh pak... A, po shkan loqka... A, shkaj... Qy ma shkaj... Vesh pak, po... Porët... Vesh pak, vesh pak. Porët ku i kalon, mërë? Shkoj. Vesh pak. What? O, që ka morë këto? O, shipe, vesh pak. Vesh pak. A, vës, a, pa përna, vë, kom, a. O, pa mdohët. Pa mdohët, më kam ashtru. Pa mdohët, më kam ashtru. Qysh mërë, pa... Vesh pak. Vesh pak, po porët. Okej. Po më dohët mujna me marë shipe kredit në bank. 800 euro në dit me pagu, what? Okej. Op! I mora, pasha zotin mora kredit. Që tanë du të me ble. Okej. Do me thonë, ta që kena maqinën këtu. Lavatriqen. Edhe besoj shipe se du të me qitë që tu tash. A, okej. Clean the room, os mop for black dirt, cause broom for dusty. Pick up
Po thot tash be zinë brumin edhe për me qit buk i asaj gore, po bëj se po thot me fshi dhomën çka u kon ajo aty. Okej. Okay. Ta marr edhe tjetrën. Oh, pale që ka bon shipe. Vesh pak ka zbën unë me flenk. Okej. Okay. Dhe me thonë du të mi përdur që to. E fshina. Okej. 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 Au, sa pizza ti pas ka hunger. Oh, qyrë më shka pas ka bon. Që si njerëz o shqipe s'du të milon këtu me një iq. Okej, okay, ku ka pik të zezë mo. Po s'pa shqia të vlo këtu se tërë. Esh pak, as kom dritu në mërbur ku, farë tëre. Black the... Okej, okay, dhe me thonë që ta... Këtu skena që ka me fshi... Që mërë sa lagja, po s'ku mblon krevetin... Vajta be, dhe be, okej... Okay. Shketi loj teshat qive, se po thot mi lo teshat... Ata jestikin që ja i ka, dhe po thot për tjetër erë... Okej. Okay. Po s'pa mbyn që ki që... Që ka kanë t'u la, okej. Okay. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Oh, shfar... Shfar... Te... Ah! Që ku ka ka pika zezë, shqipe. Që ku ka ka e poshe, poshe. A, pa, sa të po mërë kur gjonë, valla, sa të po kur gjonë. Ka ka e ca ja kudra, i ka lonë këta senë të tu, majmun një keqë. Dhe në qeka kanë lonë këta, dhe me thonë, pick up dhe... Oj, jo lava treqe, në atë qërë. Qëtë senë në vëdu, vash të be, ha, okej. Okay. Po dhe që i beloja putë. Okej. Okay. Ja qita aty. Dhe me thonë tash me këton qka du të me fshim më bunë shes. Jo, kjo zbanë. Mira, këta ja ku mlo. Okej. Pasha zotin e shipe shfar tere mërë burë. Vesh pak, a muj me ble drita. Qe, ku po muj këm drita me ble. Shfar, ku. Tja ve një drit në lomë se shfar tere. Vesh pak, ku du t'me koll drejt... Qe, aaa... A mas... Pa bëj ka shipe shumë drejt... Vesh pak, se pa du ka adhe një me ble... Ble... Gjeton apet... Okej, okay, qeshtu... Dhe edhe... Gjetu... Edhe... Qeshtu po... A, qybe... Qërë be shipe peshon se diqka son në regull. Qërë ka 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 e ca ja ja ja. Ah, e kryta, okej. Okay. Ta shipe po thot me prit. E mish pak, drita i kena ble, krevetin e ko. Këta i ko, okej. Okay.
Do më thonë tash ke që janë avyn me bon këtu, është me inqetun kompjuter 102 Së për nga bën Closet, okej okay. Ama nuk pe di o shipe ku me njës ditën e rej këtu Welcome, notice, hotel is yours You can and ring and open as you wish Po dhe qipe, hoteli ta shtakon ty Edhe mund nësh me bon, qka dush ti? Okay. Se s'po më bën 102 me qel Se po du 102 me rënë A, ko ka qel mër? E, vetëm pak Ti bli dy drita që si Bese jenë matë mira Vesh pak shipe ti ven, se Edhe një që tu Që aty edhe ta kolli dritën E, ta është ma drit Ta është ma mirë E, dhe me thonë që shtu Okej okay. Aaaa, shkuën pare Okej, okay, vesh pak ta ndryshaj edhe Që shtu Edhe derën Që më është po bën derën me ik Oh, qysh më shkuën parët Oh, qysh më shkuën parët Ajde, ditë e re, opa, petë lushk Shur një shive se është puna mirë E, pa dhe dhe Okej okay. A unë të shku në dhomë, a jo Pa shka më riki Pa shka më riki, vesh pak t'i noli drita se Po më vjen në rrimë ma shtrajnë tani A i nola po, okej okay. A, du t'ni men me bli një krevet, a shqipe ku marru Që katë, a, 400 euro i ku Plus Du të mja këthy bon kës tash parët Ku mi marë mërën parët Ok Dhe me thonë Shqipe edhe edhe ma 102 është go A, që ma golf i Kosovës Kja ka ka si bur, kaja në mën Okej okay. A, vetëm pak A, që më riki? Qka jam mërë të bon, e pa më do këtë shqipe si jam të ditas 42 euro O, o, edhe qeki ka orë, pej A, jo A, 5.000 euro i ku marrë në bongë, që shmi këthuj mërë tash ata unë Po ndoko që shtu du të me lonë A, që sh... Shka janë mërë këta senet Shka unë mërë kjo Mësot e dosh mërë dhe kush me ma bombardu këton Vesh pak Bërlogët Po më do këtë shqipe s'kam shumë bërlogë Ama po më një nga mi gjyë që tu Oke Oke, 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 oke Ajde Ajde mërë që mërë s'po vjen asë një mishteri Ko marë mishterit Ko marë mishterit farë PCA, pak shu femnat minguc, ata po vinë Jetë që rrët O, më jemi në gjani si du me ti pa, edhe ze Ose pa rrët që jam kamira shqipe, valla Që i marë farë tesmi, pa jetë stu ti e ka qliru këtë ven Gushtoj kryet, pa ko jaran, se
Okej. Inshallah ja humbon mirë dhomën në hotelin. Çka bën na mër? Iki. West, no, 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 they. Oh. O, shipe pasha zotin, jam të bon një gabim që si jam tiron fija asun, qka jam të bon, o? Ama, qysh pesha, pa mdoko të shipe peshtypi që mos mi pranu ata. A den qysh ka mu bon shipe kjo hoteli, pasha zotin. Kjer, ku të hopën kitë dhumat ren, o, jam tjo tut. Jam t'jo tu që saj bonkës. A din se a din saj kje që janë bonka. A din që shko më bon shipe këtu. Super ekstra bagon këmë bon. A, qëllë, u vash pak se për më shkel. O, ishalla be shipe di me apranu, ishalla be di. Se nuk pe dive shipe qka po prejki. Që nuk. Aaaa. Këti pa duke. Vesh pak. Jo mërë për kështu pja pranaj. Vo shipe ma prish krevetin mërë kjo kotullet aty. A, që shtu po duke. A, që mërë gjoth kjo njërë. A, që mërë. Vesh pak. A, shkaj kreveti shi. Pse mërë lash me imrena. Se më relash me imrena. Aaaa, shkaj kreveti. O, shkaj kreveti. X3, X5. Hajt ta pravaj. O, shku unë par. O, ndis, pse më relaj e se ku. Ta shipe ku del, thot, oh, excuse me, my bad. U ka prish kreveti, normal u ka prish se gjithë kjoj bull. Aj nirin. E prish. Aaaa. O, shipe ta shpe kuptaj. Do me thonë. Vesh pak. Në qofë se e bën të e kaltër ta, du të me ro kjo shenja të e kaltër ta. Në qofë se e bën të e kuqja, du të e kuqja. Aaj. Ta shpe kuptova qysh. Aaaa. Shkaj kreveti. Shka i kreveti, o shipe ma prishi. Mos pe një nga zhjumë të po krup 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 krup. Si të bënë që shtu të të me qitja se. Jo. Ta shpe. Edhe pak o shipe, nuk e kotë gotë. Ta shpe edhe pak vesh një në ku ti vjen krevetit. Krup krup krup. Qau bon, avala. Pse mërë lash me imrena, po pse laje me imrena? Pa e di o shipe që unë me këm qelë mishteri me pranu këtu. E di, ama ase po të farë bulli. Vesh pak mërë e, po. O shipe. Qyrë ma shka ka bon. A ma vesh pak, po unë s'pedi porët ku janë. Që ka porrin njerës në hotel. Oke. Që ku janë mërë porët? Vesh pak. Front desk. Checking. O, pe di qka unë hoteli jam, o ti, po. Porët. Okej, do më thonë mi kanë dhonë plus këta senët. Like, do më thonë që hotelin e mirë. Vesh pak.
A ban me dit porët e mija ku janë? A, alo, alo, mërës pas ka shku mdo këtaj? Nalvesh pa ka ka shku? Që ma shka ka bo... Shka i kreveti. Edhe sa të dhe mbylli, se... Mbylli shqipe këtë hotelin. Se shfar njerës po vinë kanë këtu. A bon me ditë të vlo unë e porët. Që ka nejnë taj, ku muj mi morë. Nuk pe di... Që më shka ka bon. S'pe di e shqipe... Pasha zoti nuk pe di a ka flet këtu... Naj kofsh... A ka flet naj njeri. Okej. Okay. Mira kjo. Ta fshinja. Nuk pe di... Ba Allah shqipe nuk... Aha vesh pak që tu ke bërlogi. Që to me shka me pëshim e bur, me që si, aaa. Okej. A më... Parët mërë ku janë? Okej. Ky do më thonë, e ka kry gjumin. E kejt. Vesh pak, më si ka mërë unë parët, na i kom këtu. E si jam të ditë mi marë. Parët me ku? Dishka son regull qipe. Ah, pa thot mi ble këta. Ajtu e ja. Ah, reklon një ur. Ah, me bon reklon këtu për aton qipe. Par hotelin tem që e kom qelë me bërë reklam. O, shkuam. Bitcoin. Shfar bitcoin e me ble? Ajt për ble që ta. Okej, au po. Pasha një zata shqipe, nuk jam të mujt. Mi ron fije. Ku janë porët e mija që ka nejnë taj në hotel o burë? Ku... Ma pas ka ngu... Ma pas ka lëqu më do këtë qipe. Ma pas ka lëqu, vesh pak më zdut mëre. Më zdut, vesh pak më zdut me blej naj kocë. A naj sen? Recepcion? Jo. Okej. Ku janë mërë parët? Mësa temi marë bonka shqipe parët, qka? Ku zemra jem? Ose mësa ti lanë mërë parët dhe kumë në unë s'pedi. Vesh pak. Okej. A ban me ditë parët. Ku janë mërë parët? Huh. A shqipes. Nuk e di, pa mdokot, vetëm pak. Pa mdokot a shqipes, si jam të ditë të ngre aty të... Pay bills, okej. A, ta është vjenë bonka të shpija. Si jam të ditë të shqipe për mdo këtë une. Qysh mi a marë parët? Po presë mishterit dhe sa dvinë mishterit. Ku qka bona? Ooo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 
më jemi në gjanin, si ndu me ti pa, shkëti marata të shat, se i kum lon pa alo. O, më jemi në gjanin, me rritë shat e lome. Okej. Okay. Hajde, më s'pa vjen, naj makin, puu, s'pa vjen, kakush. Pa s'pa vjen, se s'pa dish, o qyr, o qyr, o, o, o. Ka shipe pasha zotin. Po mdogët s'kum dit me bon checkingin aty mirë. Dhe më thonë, tu konë si mja mor parët, i kom thonë aty jinë pa pare. Ma ndisë, qysh ja kesos me fitu mërë burë t'ja, bënd me dit e vla qko. Qysh ke vendus me fitu, a bënd me dit pare. Ka... Ajde mas pa vjen e mishteri tjetër. Nalu, nalu, nale gozin. Nale gozin dhe ta thep zulti qafën ta thep. Se pa mshtini mju nem, pa mshtini. Ajde, mirë se vini, te hoteli e maj mirë. A, oh, un nal. A, oh, un nal, au, oh, farker poska. Ta shipe musha me këshyr. Musha me këshyr, apo muj miron fije. Se 3-4 njerëz i kumlon pa pare. Para me ndoni. Ajde. Ok, vetëm pak. Checking room. Name Levi. Ok. Aaaa. Tja shipe, a peshini qish po duka me bo pare. Un ta shirosh në fije, pasha zotin. Ta shirosh në fija, ta shku t'vjen bonka. Ta shku t'vjen bonka ku t'n... Ajde këtu, a. A po t'pëlqen me bo biznis po. Që ta parët bes kom, qysh s'ki. Edhe ma mshil. Kështu që shipe që kjo ke videoja për sot. Që kjo ke luja dhe më thonë me hotel. Në qofë se për ju pëlqen shipe atër vazhdoj me epizodat tjera. Kështu që lene një koment. Falim diri shumë nëse kini këshur deri në fund. Like, subscribe se jena gati të 50.000. Zot ju rujt kejtve, respekti dhe dashni. Edhe shijem videot tjera.